Mirë dashumish, jemi rikthyer sërish në studio, jemi live dhe në këtë pjesë të dytë un kam një të ftuar shumë special që e përmend në transmetimet e mia, ai është 23 vjeçari, Rali Darda, i cili sot ka ardhur në studion time dhe un dua më njëherë t'i jap një përqafim. Si të kam? Përshëndetje. Si je ti? Je mirë? Si ke qenë këtë ditë? Jo mirë. Jo mirë për shumë arsye sepse mundohemi me fjalë timi mirë, por me vepra s'na nuk na përputhet kjo gjë, për arsye sepse për pjesa e jo ndjeshmërisë dhe pjesa e kartoterit më sjell shumë infeksione. Vështirësi dhe infeksione. Dhe infeksione më shumë, përveç se vështirësisë, shumë infeksione dhe sa më gjatëri pa ndjeshmëri ajo akoma dhe më shumë përveç ilaçeve që marrim, ajo vazhdon që ta bëj të jetë një problem. Por më vjen shumë keq në historinë tënde i dashur Rali, e kemi trajtuar në studion e emisionit pa gjurmë një histori që mua më ka prekur jo vetëm mua, por edhe shumë teleshikues. Un të kam dhënë fjalën që deri në fund të sezonit, por edhe kur fillojmë sezonin tjetër në shtator, un sa herë do e përmend faqen GoFundMe aty ku është hapur nga familja jote për të mbledhur atë shumë parash që ty të nevojitet për një operacion, sepse fatkeqësisht korrikun e vitit të shkuar ti ke kryer një aksident së rëndë dhe ke mbetur në këtë karrike me rrota dhe të duhet patjetër të bësh një operacion të vështirë në shtyllën kurrizore, një operacion që kryhet vetëm në Turqi, por bëhet fjalë për shumën 70.000 euro, gjë të cilën familja nuk mund do ta siguroj. E kuptoj, dhe të falenderoj shumë ty dhe çdo njeri që ka kontribu për mu dhe vazhdon të kontriboj, sepse kjo është një shumë që një familje e thjeshtë shqiptare nuk mund të arrijë ta përballojë. Mund të shesi, mund të bëj gjithçka, por është e vështirë ta arrish. Mirë, unë do ulem dhe të kem përballë që të flasim të dy së bashku. Ditët e tua janë të vështira. Ne shpeshherë flasim të dy në telefon, pas dite, ti në mbrëmje më dërgon ndonjë mesazh. Dhe e di që ditët e tua janë shumë të vështira. Ti pret gjithë një mamin, babin, një mik, një shok që të vi dhe të nxjerri për jashta, sepse ti nuk mundesh dot fatkesisht të lëvizësh. Është e pamundur kjo gjë. Një çun i ri, 23 vjeç, mos të arrijë të bëj gjërat minimale të vetes, pa ndihmën e askujt, nuk mundet. Thjesht duhet të pres patjetër, ose mamin, ose babin, që të vi të paktën rregulloj, më japin dresat, dhe unë të stemohem deri diku vetë me sa mund të arrij. Por që e dalme ime pa një njeri nga mrapa është e pamundur. Është e pamundur, kjo është mëse e kuptueshme. Ndërkohë, Rajli, unë jam e sigurt që ti çdo ditë ose çdo orë të ditës hyn te faqja GoFundMe dhe kontrollon sa njerëz kanë hyrë, kush ka dhuruar. Jam e sigurt që këtë gjë e bën dhe mezi pret që të shkojë ajo shumë. Çdo moment. Je vetëm refresh, vetëm refresh, vetëm refresh. Refresh, i bën asaj faqe. Ta shohin që kush ka kontribuar. Ndërkohë Regjena ndihmoi me faqen tënde GoFundMe dhe shuma ka shkuar tek 18.000 euro e pak le të themi. Por që jemi larg 70.000 euro dhe unë dua që ditën e sot me i dashur Rajli të bëj një thirrje nga studio e emisionit pa gjurmë për gjithë ata që janë duke na ndjekur në këto momente, nëse kanë mundësi të na ndihmojnë pikërisht për shumën e parave që i duhet Rajli Dardës, këtij 23 vjeçari dashur miq i cili vitin e kaluar, korrikun e vitit kaluar dhe muajin tjetër mbush një ditë nga aksidenti. Një vit plot e vujtje, sakrificë dhe mund. Një vit që jeta jote ka ndryshuar totalisht. Totalisht. Dhe nëna është ajo që të riafër, të shërben për gjithë shka, zonja Entela. Ajo bashkë me motrën dhe babajnë, për edhe gjyshja ime, dhe ajo është, jo gati çdo ditë, për çdo ditë mundshme, vjen më takon, më thotë që të bosh më mirë, vazhdo, mos u dërzo, kam besim. Dhe ti nuk duhet të dërzosh, dhe ti apësh forca vetës, ti një djalë shumë i qeshur. Unë këtë gjë kam fiksuar tek portreti jo, ti një djalë i qeshur dhe duhet të kesh forcat dhe i ke. Duhet për koha, nuk është në dispozicionin tonë, sepse çdo ditë më shumë shoh ndryshime, jo për mirë. Janë ndryshime që nuk duhet të jenë. Sepse koha s'është fare në favorin tonë. Çdo ditë që kalon më shumë, çdo ditë ka më shumë rëndes, le të themi, për trupin tënd. Po, sepse fillojnë dobësimet e këmbëve, shtrëmbimet e këmbëve që edhe nëse ezim mblidhet ezim mbas një farë kohe të gjatë,
Shifa do jetë akoma dhe më e vështirë ndërhyrja ime. Unë këtë kam thënë shpesher nga studio i Dashur Ajli, kur kam bërthirje për gjithë teleshikuesit, për gjithë shqiptarë që janë duke na ndjekur të vendorën në zemër, le ta ndihmojmë këtë 23 vjeçar dashumiq, ai kërkon një shumë parash për 70.000 euro sepse kaq i duhet për operacionin që do zhvillohet në Turqi, që Ajli të ngrihet nga karrikja me rrota. Ju bëj thirrje dhe ju lutem kush ka mundësi, qoftë me shumë modeste, mund të jeli te kjo faqe në GoFundMe, faqe që ka hapur familja e Ajli, të gjithë kush ka dëshirë mund t'japi kontributin, por nëse ne bëhemi bashkë me shumë të vogla, unë jam e sigurt që ajo shumë 70.000 euro mund të mblidhet shumë shpejt për Ajli Dardhën, që ai të niset më pas drejt Turqisë dhe të kryej atë operacion. Një operacion që ka marrë përsipër vetëm ky spital në Turqi, le të themi. Vetëm ky spital. Dhe forma e operacionit, le ta themi, nëse dita shpjegosh, ashtu mund të jetë edhe terma mjekësore që s'mund të kuptojmë. Bëhet fjalë për një ndryrje në shtyllën kurrizore. Po, një ndryrje me pajisjen e fundit që s'ka asnjë vit që ka dalur e re. E qartë. Dhe kjo përdoret vetëm në Turqi. Dhe vetëm është e specializuar vetëm kjo doktoresh, unë kam bërë konsultën për të bërë operimin. Vetëm kjo doktoresh mund ta bëjë këtë lloj operimi me këtë lloj aparature. Në asnjë vend tjetër të botës. Dhe është ndezur një dritë jeshile, themi, për ty, nga ky spital privat në Turqi që ka marrë përsipër operacionin tënd dhe unë sinqerisht ta uroj me zemër që kjo shumë parash të mbidhet sa më shpejt. Deri tani e theksoj jam mbledhur 18.000 pound, se janë pound, unë sa herë them euro, por aty janë pound. 18.000 pound, ndërkohë që shuma është tek 70.000 pound, a shumish, kush ka mundësi, le të ndihmoj për Ajli Dardhën. E ndërkohë Ajli, diçka të fundit, një apel, një mesazh. Ti ke prekur zemrat e shumë personave, ndërkohë që nëse ka mundësi, unë dua t'i lexoja sot emrat e donatorëve, ata të cilët me shumë të ndryshme kanë ndihmuar Ajlin për t'i falendëruar edhe nga studio e emisionit pa gjurmë. Është e rëndësishme të gjithë ata persona që kanë ndihmuar, kanë kontribuar te faqja GoFundMe për Ajlin. Ju themi një faleminderit dhe vazhdoj të bëj thirrje për gjithë ata shqiptar brenda territorit të Shqipërisë, por edhe jashtë Shqipërisë që na ndjekin, që mund të na ndihmojnë. Ajli, një mesazh, një apel pa, që do të përcjellësh. Përveç se i lutem, por dhe i lutem me një lutje të madhe që çdo kush të më ndihmoj më aq sa ka mundësi. Dhe çdo moshatar i imi ta mendoj që pse edhe unë mos ta jetoj jetën siç e jetojnë ata. Ndërkohë që më njofton nga starja Xhela Durishti që janë duke na ndjekur, kanë ardhur disa telefonata, qytetarë nga Tirana që po na ndjekin në transmetim që duan të japin kontribut për ty dhe mua bëhet shumë qefi. Sot të solli në ambientet e reportit mami. Mami. Por unë i thash zonjës Centela që të vinte në studio, mos të linte vetëm, por ishte kaq shumë emocionuar, nuk flas dot, tha, e pamundur. Ka një gjendje jo të mirë emocionale sepse është. Ka shumë problem këtë pjesë, nuk mund ta shohësh. Ta rritësh djalin din këtë moshë edhe ta shofësh në këtë gjendje, për çdo nën është e dhimbshme. Sado i madh ose i vogël të jetë, me gjithë ato sakrifica që kanë bërë familja ime për mua, nuk e meritojnë që unë të jem këtë gjendje. Një mesazh falenderimi për ata që kanë kontribuar dhe një mesazh për ata që na ndjekin në këto momente që na shikojnë për herë të parë, që mund të kenë mundësi për të ndihmuar. Çdo njeri që më ka ndihmu dhe vazhdon në akoma të më ndihmoj, si për veçanës monetare, po dhe fjalet e mirë, dhe do falenderoj çdo kush që të më ndihmoj akoma, diri sa unë të arrit bëhem operim. Dhe ta uroj me zemër. Në bashkë do mbetemi në kontakt. Tani që vjen vera, edhe unë, le të themi, kam më shumë kohë të lirë, dhe do vi të pim kafe. Pa tjetër. Mirë Ajli, të falenderoj dhe u bëftë me e mira, u bëftë me e mira për ty i dashur Ajli, mirë dashumish me historinë e Ajli Dardhës, kemi ardhur në fund edhe për këtë të premte, unë u falenderoj që ndurat me mua deri në fund të programit, bashkë të takojmë live të hënën tjetër, miru pafshim.